Mëngjesi i kësaj të premteje ka regjistruar një fluks të shtuar në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës. Autoritetet greke vendosën mbylljen e kësaj pike kalimi mbrëmjen e 6 gushtit nga ora 20 deri në orën 6 të mëngjesit, si pjesë e masave të marra kundër përhapjes së COVID-19. Në Kufi u krijuar radhë gjatë mjetesh pasi pala greke punon vetëm me dy sportele dhe të gjithë qytetarëve që hyjnë u bëhet tamponi. Aty ndodhet gjithashtu edhe një grup epidemiologësh për marrje të tamponit për COVID-19. Të gjithë shtetasve që kalojnë nga kjo pikë kufitare pas testimit, rezultati u dërgohet me post në adresën që deklarojnë në Kufi. Të gjithë qytetarët që do të hyjnë në Greqi pas 16 gushtit janë të detyruar të karantinohen për 7 ditë. Mbyllja e kufirit në Kakavi në mbrëmje do të jetë në fuqi deri në një urdhër të dytë nga autoritetet greke, ndërsa kufit do të jenë të hapur çdo ditë nga ora 6 deri në orën 22, ku do të lejohen të kalojnë kufirin vetëm shtetasit grek, shtetas shqiptare të huaj me leje qëndrimi greke dhe minoritar me kartën përkatëse. Vetëm në orët e para të mëngjesit kanë hyrë në territorin ton nga pika kufitare e Kakavijës 500 shtetas dhe 300 automjete. Gjithashtu kanë dalë nga kjo pikë kufitare 400 shtetas dhe 250 automjete nga ora 6 e mëngjesit kur nisi sërish lëvizja dhe u hap kufiri.